Elisa Agolli postoi një ditë më parë në profilin e Instagramit një moment mjaft romantik me partnerin e saj Meriton Mjekiqi. Çifti, historia të cilve nisi në shtëpinë Big Brother VIP 3, duken mjaft të dashuruar. Në foto në fjalë, gazetarja ishte ulur në një karrige ndërsa moderatori i jep një puthje romantike në faqe. Përgjithmonë dhe përngaherë, ka shkruar Elisa bashkëngjitur fotos së ëmbël që është pëlqyer shumë nga fansat e tyre. Megjithse të gjithë vëmendjen e ka marrë komenti Meritonit, i cili ka shprehur dashurinë të dashurës së tij. Të dua, shkruan ish banori shtëpisë më të famshme në Shqipëri krahas fotos. Pas daljes nga shtëpia, çifti kanë treguar se në planet e tyre është një fëmijë, duke bërë që dyshja të mposhtin para gjykimit për diferencën në moshë, teksa shijojnë romancën e tyre në sytë e publikut.